një fatkeqësi e kombit shqiptar, që ka krijuar mjaft plagë. Prandaj të dëgjosh sot në Parlament që të citohet komunizmi, të citohet Roza Luksemburg, të citohen marksistët si pa të keq, për mua është mungesë respekti edhe ndaj kësaj pike të rendit të ditës. Aq më tepër kur kjo vjen me hipokrizi, vjen nga një oligark, fëmijë oligarku, i cili na flet sot për të majtën edhe për popullin. Nëse zoti Muçi, që të keni edhe mundësinë për replikë, dëshiron që të jetë i sinqertë, atëherë unë e ftoj që 3.3% që familja e tij ka në Arameras, në zonë të mbrojtur, në këtë pikën e rrethuar të kuqe, t'ia falë familjeve në nevojë dhe pastaj të vijë dhe të flasë si për të majtën, ashtu të flasë edhe për zonat e mbrojtura. Ose ejani shkojmë bashkë në protestë aty, pavarësisht se unë jam pro ndërtimit, si aty, si në zonën e pestë të mbrojtur në Zvërnec. Nëse zoti Muçi është i sinqertë dhe na flet për arsimin, këtu në shkollën Koto Hoxhi në Gjirokastër, në oborr të shkollës, të kërkojë që godina e familjarëve të tij, që do të jenë trashëgimtarë, të shembet dhe t'i rikthehet shkollës Koto Hoxhi, t'i kthehet oborri shkollës. Ai oborr që me leje, s'po i hyj si është marrë, se mund të flasim, po nuk më intereson për prindërit tuaj, më intereson që është në oborrin e shkollës, është zaptuar oborri i shkollës për ju që flisni për arsim. Nëse ju do të jeni të sinqertë dhe do na flisni, atëherë kujdes dhe çfarë shkruani, sepse zoti Muçi ka shkruar në një tekst të vetin që falë mbështetjes financiare të prindërve të tij, pa të cilën edhe unë do të detyrohesha që ta siguroja jetesën si inxhinier ndërtimi, siç bëjnë qindra kolegë e studentë të mi. Si një person që e kam siguruar jetesën me djersën e ballit, si kamarier e si banakier që 14 vjeç, ta siguroj që nuk është turp ta sigurosh jetën si inxhinier ndërtimi. Turp është ta sigurosh jetën si përdredhës politik, sepse përdalja politike është turp, puna si inxhinier jo. Zoti, zoti Muçi, jo procedurë, për replikë. Tani, shoku Bido këtu ishte përgatitur me hartat e kundërzbulimit dhe foli gjatë për lloj-soj gjërash. Ndër të to, përmendi edhe shkollën Koto Hoxhi. Shkollën në të cilën unë kam bërë filloren time, në oborrin e së cilës kam kaluar fëmijërinë time me shokët e lagjes, aty afër kam edhe shtëpinë, dhe që e kam shumë për zemër. Tani, Ardit Bido dhe të gjithë Bidot e tjerë në këtë sallë, sidomos këta që janë deputetë të partisë në pushtet, në qoftë se konstatojnë, e kanë detyrim kushtetues, në qoftë se konstatojnë një shkelje të një oborri shkolle, një ndërtim në një zonë të mbrojtur, duhet të vënë në lëvizje organet kompetente për ta ndaluar, për të ndëshkuar shkelësit e tyre. Por këta nuk e bëjnë këtë, sepse kjo që sapo dëgjuat nga shoku Bido është salca e radhës, është salca që u hidhet sufllaqeve të patronazhistëve që pasi e bluajnë, e nxjerrin me komente në rrjetet e mia sociale. Bido, çoji selam këtij pashait tënd të vogël, Tao paralelipipedit, se unë nga këto salca që gatuani ju natën vonë, nuk dua t'ia di fare. E sa më shumë gatuani ju, aq më shumë të rinj e të reja neveriten me ju e me gjithë bidot në këtë sallë, e aq më shumë dalin aty në shesh për të protestuar. Ju jeni mësuar, se jeni shumë, jeni mësuar, jeni kalitur që njëri tjetrit t'i hidhni baltë në gjithë këto vite. Dhe tani këtë baltë po ma drejtoni mua nga dyja krahët, se u ngrit edhe kryegjyshi aty dhe përmendi Aramerasin. Dhe mendoni se unë jam vetëm. Unë vërtet jam një në këtë sallë, po unë nuk jam vetëm, sepse unë jam një nga 100.000 protestuesit aty në shesh dhe kjo baltë që më hidhni ju, jo që nuk më bën pis. po më tregon që puna që kam bërë deri tani është puna që duhet të vazhdoj të bëj. Zoti Klevis Balliu për procedurë. Faleminderit kryetar. Kam parë që këto ditë i është bërë biografia çdo protestuesi që del atje 5 minuta se nga i merrni vesh këto informacione, unë nuk e di. Por dua t'ju kujtoj që ky parlament dhe pikërisht kjo mazhorancë është përgjegjëse për këto. 9 deputetë, 8 kryetarë bashkish, 38 këshilltarë vendorë, 542 nëpunës civilë, të cilët u larguan si rrjedhojë e ligjit të dekriminalizimit se kishin qenë të dënuar. Tani pyetja ime është kjo: sa mirë që e gjeni që një protestues që del 5 minuta atje paska pas probleme me ligjin më përpara, po këto deputetët që i kandidonit vetë, kryetarët e bashkive që i kandidonit vetë, punonjësit që i fusnit në administratë vetë, pse nuk ua gjenit këtë biografinë ju, po jua gjetëm ne biografinë që jua nxorëm ju jashtë. Dhe nuk i kishin pak ata: drogë, vrasje, pengmarrje, përdhunime, pafundësisht. Këto i sollët ju në Parlament. Së dyti, dua të ngre një shqetësim, kam sjellë një projektligj që mendoj se duhet të vijë sa më shpejt. Sot në burgun 313, dy punonjës kanë humbur jetën, njëri 62, tjetri 63 vjeç. Është një rast i shpeshtë, në veçanti te punonjësit e policisë, të humbin jetën shumë shpejt dhe unë kam sjellë një projektligj që të ulet mosha e pensionit për Policinë e Shtetit. Mirë do të ishte që të vijë sa më parë ky projektligj, se qartazi është emergjente. Në rajon jemi vendi me moshën e pensionit më të lartë, po në veçanti për Policinë e Shtetit, Kosova e ka 55 vjeç. Dhe do ju kërkoja njerëzisht që ta sjellim sa më shpejt këtë çështje. Çështjen e tretë që dua të ngre është për kolegët deputetë, të cilët duan të bëjnë lojëra me partitë që kanë themeluar vetë. Në qoftë se do të donit të ishit seriozë, mund të flisnit për bashkëshortet e kryetarëve të këtyre partive, të njërit prej këtyre partive, që këtej koordinon fondet IPA, fonde IPA për të cilat kolegu juaj Beqja është sot në burg dhe i shpërndante kjo si kryekoordinatore, miliona, miliona euro, këtej i mbani dhe i promovoni nëpër këto shoqata e OJF-ra tuaja dhe pastaj na i themeloni edhe si parti. Këto lojëra nuk i hanë njeri, por në të gjitha rastet, se dëgjova që keni futur njëri, kjo partia ka futur këtë, mund të kenë futur shumë gjëra, por kriminelë nuk kanë futur këtu. Kjo është e vërtetë. Për atë ekskluzivitetin e ka Partia Socialiste. Dhe meqenëse u përmend që është dita e parlamentarizmit, nëse ka ndonjë parti që duhet të heshtë, është Partia Socialiste, sepse është e vetmja parti që ka nxjerrë armën dhe ka qëlluar deputetë të opozitës në Përfundoni. Po, zoti Muçi, replikë. Atëre, A ju drejtua, zoti tani, Muçi? zoti Balliu, Ju drejtua zoti Muçi apo jo? po përmendi përmendi gruan e kryetarit të partisë time qartazi. Sepse Çfarë tha, çfarë pretendim keni zoti Muçi? urdhro. Atëre. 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 A mund ta vazhdoj replikën? Ta dëgjojmë përse i ka Uri. për çfarë i ka fjalën. Atëre. Nuk ju ka Zotria, përmendur zoti Muçi. zotria, po tani a aludoj për partinë time dhe për mua. Okej, vijoni. Atëre. Ta dëgjojmë. Atëre, zotria në fjalë, zoti Balliu e nisi fjalën e vet duke akuzuar kolegët e tjerë këtu që po merren me biografinë e protestuesve, të deputetëve e me radhë. Dhe në fund përfundoi duke marrë me gruan e Arlind Qorrit. Tani, unë nuk dua këtu të merrem me zotin Balliu, as me kush është zoti Balliu, as kush ka qenë babai i shokut Balliu dhe as me gjëra të kësaj natyre, sepse unë nuk merrem, nuk merrem këtu me biografinë e askujt. Unë di të them që në qoftë se dikush ka një profesion dhe punon dhe menaxhon një qind, qindra mijëra fonde të Bashkimit Evropian, duhet ta ketë për nder shoku Balliu. Dhe jo të ngrihesh ti aty tani e të na japësh mend se çfarë bën gruaja e njërit dhe e tjetrit. Sidoqoftë, sidoqoftë, kur unë flas për kryegjyshatën, nuk e kam vetëm për shokun Sali, e kam edhe për shokun, shokun Klevis këtu. Megjithatë, shumë shpejt, ky nivel në këtë kuvend do të marrë fund, sepse shumë shpejt do mbahen zgjedhjet e parakohshme dhe në këtë sallë do hyjnë njerëz që e meritojnë të jenë pjesë e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Zoti Muçi, e shpërdoruat replikën. Mendova se do t'i referoheshit fjalës drejtuar ndonjë prej prononcimeve tuaja, por replika nuk merret kur përmendet kryetari i partisë, përmendet kur merret kur përmendeni ju drejtpërsëdrejti. Nëse zoti, s'mund të japim replikë mbi replikë. Dakord, dakord. Dakord, pra vërejtjen, vërejtjen e dhashë unë në emrin tuaj. Tani s'japim dot replikë mbi replikë. Zoti Leskaj. Sapo e more procedurë, të lutem tani. Edhe edhe gjej momentin t'ju t'ju sjell edhe një herë në vëmendje që deri tani asnjë fjalë nuk ka qenë për procedurë. Po e shpërdoroni edhe këtë hapësirë, gjithsesi jeni deputetë dhe s'mund t'ju ndërpres fjalën. Po pra ke të drejtë, e, e, e bëra vërejtjen, tani çfarë të themi? Jo, nuk ia dhashë procedurë, ia dhashë për Po nuk merret dot pra mbi replikë nuk replikohet. Ok, merreni, bëjeni sqarimin tuaj replikë 2 minuta. 1 minutë. Zotri, unë nuk thashë se kush si qysh tek, ato i the ti, se kush është filani dhe fisteku. Sepse qartazi ju i dini, dhe këto janë çështje të juajat. E vetmja gjë që kërkoj unë është mos u tallni me qytetarët, që na vini këtu dhe na bëni se ju ka pre bat, barku ju për qytetarët, se po të ishte ashtu zotri, vije këtu kur kemi ardhur ne të flisnim për zonat e mbrojtura, që kemi çuar 37 firme, firma për t'i hedhur poshtë ligjin që kanë bërë këta këtu, flisje ti për bajrat, për hajrat, për xhabaftët, për ndërtimet në Ksamil, flisje ti, mos flisnim ne. Merru ti me çështjet që merremi ne dhe pastaj të marrin njerëzit seriozisht. Po këto filmat që juve ju vjen shumë keq dhe pastaj këte merrni lekët bashkë me këta dhe mos përmend ato se vinë nga Bashkimi Evropian fondet, se fondet e Bashkimit Evropian volli dhe ajo krifca që ishte këtu, edhe Beqa, gjithë fondet e atyre, se u ngopën me të shqiptarëve, marrin dhe këto tjerat. Po unë nuk merrem planin personal. E nxorre ti kryetarin tënd, në ça e ke ti atë, nuk e nxorra unë. Tash se ja di ti muhabetet aty, s'është çështja ime, o zotri. Zoti Leskaj, fjala për ju, për procedurën, pas zoti Vengu. Unë do ta kem tërësisht për procedurë, vetëm një fjali në fund do them për librin përpara. Po, të dashur deputet, unë mendoj, unë mendoj që ne po fokusohemi gabim në diskutimet tona. Temë dhe kryetemë, fjalë dhe kryefjalë e diskutimeve tona do jetë duhet të jetë diskutimi i kërkesave të drejta të protestuesve qytetarë. Ne prandaj jemi deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Të gjitha detyrimet dhe Shqipëria është republikë parlamentare. Po ju po ju citoj, po ju citoj, po ju sjell në vëmendje. Neni 2, sovraniteti i përket popullit dhe populli është në protestë. Pika 2, sovraniteti ushtrohet nëpërmjet përfaqësuesve të tij, që jemi ne deputetët ose drejt për së drejti. Në këto ditë, në këto 30 ditë, populli ka zgjedhur që në mënyrë të hapur, në mënyrë deklarative, në mënyrë qytetare ta ushtrojë sovranitetin drejt për së drejti. Detyrimet e deputetit, neni 71, deputeti përfaqëson popullin dhe nuk lidhet me asnjë mandat detyrues. Nuk mban përgjegjësi për mendimet e shprehura dhe votat e dhëna prej tij. Prandaj janë këto, janë parashikuar në Kushtetutë që ne si deputet përfaqësues të popullit të diskutojmë për ato që kërkon populli. Dhe çfarë po kërkon populli? Si duhet të të, të veprojmë ne ne si kuvend? Kërkesat e, e protestuesve janë kërkesa që meritojnë diskutimin tonë. duke filluar nga kërkesa e parë, dorëheqja e menjëhershme e Kryeministrit, një qeveri teknike, katër kërkesat për shfuqizimin e ligjeve. Ne, të dashur deputetë, duhet t'i diskutojmë. Duhet t'i diskutojmë. Në momentin që ne nuk i diskutojmë këto, nuk ka asnjë kuptim. Nuk ka asnjë kuptim. Ne këto mund t'i diskutojmë nëpërmjet debatit të hapur këtu në Kuvend, mund të ftojmë edhe ekspertët, edhe ata ekspertë që mbështesin Partinë Socialiste në pushtet, por edhe ata 122 akademikë, shumica e të cilëve ishin të rinj, që përpara një jave apo dy javësh kanë përcjellë mbështetjen e tyre të hapur për protestën. Ne mund dhe duhet të ngremë një komision të posaçëm hetimor ose ad hoc për ato që kërkojnë protestuesit. Ne duhet të bëjmë pezullim të përkohshëm të ligjeve të kontestuara dhe gradualisht të hartojmë amendamente të reja dhe t'i miratojmë. Përndryshe, me këtë refraktarizëm që po tregoni ju, ju si mazhorancë, por edhe ne të tjerët do t'i prekë, do të zhvlerësoni totalisht vetveten, do të zhvlerësoni totalisht nocionin dhe konceptin e Kuvendit, e Republikës Parlamentare të Shqipërisë.